Shëndetje nga kuzhina Neri. Sot kam vendosur të përgatit për një vikend shishëm pitulla të shpejta që janë shumë të shishme, përbërës që na nevojitën janë 200 gram kos, një gotë të qajt me ujë mineral, një gotë të qajt me qumsht, një pluhur përpjekje, një lukë të gjelës jo plot me kryp, gotë gjysmen edhe mil. Tashti, ku kemi hedhë pra edhe kosin, hedhim edhe qumshtin. Mandej hedhim edhe ujnë mineral, hedhim kripen, pra jo krejt e luga me qenë me krep, edhe hedhim pra plurin për pjekje për ndryshe pecivën. I përzina me tel të dorës. Basi e kemi përzit ashte, e morim këtë mos e hedhim në një im. Edhe ta shkojmë duke shtu milin, pra këto petulla përgaditën pa vez. Vete me këta përbërës që e cika. Bon, shumë të sheshme se dhe mos fëmija i dojnë për vikend. Ty kom pos për 900 gram mil, se nështë ta kom harru me për men. Edhe brumi është gati, pra, kështu. Duhet me qenë brumi. Ta shë morë një tigan, hedhim vojnë. Edhe e qesim, pra, me unëzi. Vojnë e kemi qitë me unëzi, ta shë morë një qeset frize që jënë të në Gjermani. Edhe e lyna pak me vaj brenda. Që mos të ngjitet brumi për qese, edhe e qesim tashti brumin brenda. Tashti e bojna një vrim këtu, poshtë. Edhe i qesim petëllat në vanë. Të nëzik.
Tashti i rrotullojna petëllat në anën tjetër. Hedhim prak plot në mes, ku ka vend të lirë. Tash petëllat janë pjekur edhe i largojna prej tigomit. E qesim edhe brumin tjetër. Pra për 4 antarë të familjes, ballë del kjo mos, për me shumë antarë, pra për vetëm e dy fishoni mosën e brumit. Petullat janë pjekur, tash t'i hipëm krejt prej vajt edhe mëngjesi është gati. Mëngjes shumë i shpejt me petulla e shishme. Nuk morin vaj, shpeshifni normal pak, ama nuk morim kështu vaj, sepse e shifni sa ka pos tigan edhe sa ka tash. Petullat janë gati. Kjo ishte receta ime rovës, pra petullat të shpejta për mëngjes, shikoni edhe duke. Ka brenda, të buta bonë, të shishmi javlin t'i provoni, ju i uroj vikend, kanë qënë nësi përgatit ju bëf mirë. Nga kuzhina njerit ju them, deri në recetën e rovës, miru pafshim!